Me përshëndetjen Krishti unë gjallë, vërtet unë gjallë, të krishterët ortodoks vinë të djelen e gjashtë pas Pashkës, ku kujtojnë mrekullinë që i bëri Zoti Krisht duke shëruar një njeri, i cili kishte lindur i verbër për të treguar lavdin dhe madhështinë e Perëndisë. Në këtë mrekulli, duke i dhuruar të verbrit dritën e syve, Krishti shfaq natyrën e tij të vërtet si mirëbërës i qenies njerëzore. Djaloshi, i cili më parë ishte i verbër e tani shikonte, për asnjë moment nuk e vuri në dyshim mrekullinë që kishte ndodhur tek ai. Që në fillim ai pranoi dhe deklaroi që shëroi një person që quhet Jezu, dhe në fund shpalli me plot besim se Jezu është biri i Perëndisë dhe shpëtimtari i botës. Besimi është dhuratë e Perëndisë e mbjell në shpirtin e njeriu. Është gjithashtu çështja e lirisë sonë personale. Besimi dhe liria janë sytë e shpirtit. Besimi i vërtetë është pranimi se çdo gjë në jetën e besimtarit ndodh për lavdi të Perëndisë. Në gëzim ose vuajtje, me shëndet të plot apo të sëmur, të pasur apo të varfër, besimtarët gjithmonë duhet të besojnë dhe të mos lëkunden në besimin e tyre. Besimtarët e vërtetë pranojnë se Perëndia ja jep këto sprova për shëndërimin e tyre dhe shpëtimin e shpirtit të tyre.